Ditlindja e gjetheve. Përshëndetje, sot do të tregoj historinë e ditlindjes e gjetheve. Mua ma treguan disa fëmijë, Juna, Eri, Iva dhe Barti. Le të fillojmë. Një dit, Juna kishte parë disa pemë si këto, vetëm e shkopa, dredha, që nuk ishin as një gjë e dukeshin si të prishura. Ajo mendoi, po kur të vi vera, si do bëhet kjo pema? Mami tha që pema do lind gjethe fëmi dhe gjethja e vogël do jetë vogëlushja e pemës e madhe. O, sa fjalë të bukura, tha Juna dhe e vizatoi pemën. Ja, kjo është pema. Pema, thot Juna, është bërë mama e bukur e fjetur. Ajo është ndoshur dhe gjethet porin brënda pemës. Aty është ngrot dhe me aromë të mirë, me lule blu dhe të kuqe. Koa kalon dhe pema pyet, mos ka ardhur gjë vera? Po vera nuk ka ardhur akoma. E po atere, thot Eri, pema mama do të ndryshoj mendimin. Ajo do bëhet një pem orë. E di pse do bëhet një pem orë? Se ora të tregon që tani duhet të bësh një gjë dhe pastaj duhet të bësh një gjë tjetër. Dhe pema tani duhet të presë, se pastaj më vonë do qelin gjethet, dhe vonë më vonë do qelin frutat. Dhe ja, pema mama u bë një pem orë, një pem e madhe, që do jetoj për një kohë shumë të gjatë. Kur gjethet filluan të rriten brënda pemës, asaj qelën numrat në trup, ja po ja bëjun, thot Barti, 1, 2, 3, 4, 5, 6, të gjitha numrat e orës doja bëj. Ajo tani do numëroj që ta shty dhe ta heq dimrin, të vi pranvera dhe ditlindja e gjetheve. Më vonë, kur kishte fjetur pema, thot Iva, Qukapiku bëri ca folet të tjera të trunguj pemës që të kishte më shumë vënd për gjethet. Ato poriteshin dhe folia e vogël nuk i nxinte më. E ndimoj dhe Zogu. A i bëri dritaret që gjethet të shikonin kohën dhe të melin ajer. Me shqepi bëri çëk dhe pasta iku që mos i zgjonte nga gjumi. Dhe ja, gjethet tani porin të folet e tyre të mbuluara me lëkurën e pemës. Ato dorin atje derisa të mbaroi nata, shiu dhe koha e ftohtë që kishte borë. Mamaja po u thot të rinë të qeta, rehate dhe ngrotë, dhe ajo do t'i përkëdhel, se përkëdhelja është gjëja më e mirë që i ndihmon të rriten. Gjethet po rriten dhe ja, shiko, thot Barti, gjethja po transformohet e bukur dhe në mënyrë të madhe. Ajo po rritet me ndihmën e ujit tim, me ujin blu që vizatova unë. Ajo tani po transformohet si të ketë qef. Në fund fare do t'i vi dëshira që të bëhet gjethe. Edhe pema ime ka ndryshuar, thot Juna, shiko, asaj i arritur zbukurimet dhe është bërë një pem pranvere. Ka dalë dhe djeli dhe po e shikon. Unë kam dëgjuar, thot Juna, që kur është ditë, djeli me tokën bëjnë ca ushqime të vogla si kikirik. Pema i merë edhe i ha kështu, i thith, dhe u i bashkë me ushqimin në gjithën deri lartë që të hajë dhe gjithja e vogël dhe të rritet. Gjethja u rrit dhe ja, u hap një dritare dhe lindi një gjethe fëmi. Shiko, thot Iva, gjethja po habitet njësoj si mua dhe po thot, ua, po ku jam unë këtu, sa bukur që qënë ka, shiko, asaj qelën sytë dhe goja, qënë ka i gjallë dhe po merë frym të shishme, frym pranvere. Ja, lindën dhe dy të tjera, ua, qënë kanë të kuqe, thot Juna, e po ndoshta janë të turpshme, thot Iva. E di pse? Se gjethet kanë turp nga takimi me diellin, nga që ai i shikon me buzëqeshje dhe i përkëdhel me rrezet e koka. Po shikoni gjethet e mia, thot Juna. Ato janë bërë jeshile, sepse janë rritur deri në fund. Mami i ka lindur më përpara dhe ato e kanë njohur pranverën. Tani do t'u vi një ditëlindje e re, 4 ose 5. Ato janë shumë të gëzuara dhe po flasin me zërin e erës. Por jo vetëm gjethet, u zgjuan dhe tingujt e po bëjnë zhurmë.
Ata po fluturojnë bashkë me zojsht e po shkojnë të yjet, po u çojnë një letër dhe po i ftojnë në ditëlindjen e gjetheve. Yjet i dëgjuan dhe u ndezën të gjithë. Ata po bëhen gati dhe po vinë, tani po rinë në radhën e diellit. Shiko, u ndezë dhe dielli tjetër dhe dita u bë më e bukur, thot Juna. Kur në qiell shëtisin dy diella, atëherë bëhet më shumë ngrohtë se sa ditë. Pranverë bëhet, pranverë e bukur edhe e madhe, deri te yjet dhe te re te bardha. Edhe era bëhet e mirë, ajo nuk ikën me dimrin, bëhet e ngrohtë dhe luan me gjethet e obori. Po këtu e gjeni dot kush është? Jam unë, thot eri. Jam unë që kam ardhur te ditëlindja e gjetheve dhe kam sjell një dhurat. Një pemë të vërtet që mbillet te dheu dhe ato do ta kenë shoqe te obori. Shikoni, një pemë me gjethe të vogla që kanë zgjatur duart se i ka marrë malli për shoqet. Edhe unë do vi, thot Barti, po do sjell një dhurat me shkronja dhe me numra që ato të mësojnë emrin dhe ditëlindjen, por edhe të mësimet e tjera, të mësojnë si të transformohen, të bëhen formë bari ose rumbullake, formë dore ose formë shpate, se kur gjethet janë të ndryshme, edhe frutat bëhen të ndryshme, dhe unë ashtu i dua të gjitha frutat. O, sa bukur, thot Juna, të gjitha këto që kemi vizatuar ne, quhen ditëlindja e gjetheve dhe qyteti lumtur i pranverës, edhe ajër quhen ajër i pastër, se po të mos ketë gjethe, atëre nuk ka as ajër. Dhe tani, ne duhet të bëhemi gati e të themi, gëzuar ditëlindjen, gjethe të dashura. Dhe ja, ka qishte, tani dhe ora ka ndaluar pak se do që të shikoje të kënaqet, po ty të pëlqeu, a ke qef të vizatosh një pemë dhe gjethe që po lindin? Unë kam shumë dëshirë të shikoj vizatimin tëndë e të dëgjoj të ma tregosh, prandaj po të presë këtu. Faleminderit që më dëgjove.